pot pafajshëm që vetëm janë pjesë e protestës dhe ti kërkon të justifikosh që gjoja i kape ata protestues dhe dhunshëm, po në fakt të kapur një nga ata që mund mos ke hapur as gojën dhe krijojnë dhe incidente dhe provokime. Mm-hmm. Dhe aty ke Partia Socialiste ishte një prej tyre që hypi si gjel maj pleut aty dhe me arrogancë do filmonte gjoja këta që të rinë që ishin aty për të vënë në i farë mënyre në presion. U thjesht, këtë thash lërgohu, ka që ishte incidentin, e shtyva pak që të lërgohu edhe mos provokon të njerëzit. Ma dhjo thash dhe policëve me uniformë aty që ne praktikisht nuk kemi asgjë me ju. As nuk kemi ndërmend të ju të cënojmë asgjë. E qartë. Po ishte një nga incidentet, nuk ka rëndësi kjo. Po. Sigurisht, në rastet tila, policia ose provokon, ose mban qëndrimin që duhet mbaj, korrekt. Siç pretendoi ky ministri bandave që kishte mbajtur policia. Sepse, thash, në 2000-shin, kur unë drejtoja protestat, ajo lloj protestit që u bët martën, 2000-shin e bonin për ditë, për natë, për natë. Natë për natë. Kishte edhe dhe sigurisht ju erdhin majtundës, derisa më arrestuan mua e tjerë për me shpresën se do e mbyllnin protestën në atë kohë. Aty nuk ka më pastaj njerëzit që dalin ato lloj protesta, ato lloj revolte e kanë adrenalinën maksimum për shi dhe ne. Sigurisht. Dhe aty të fusësh policë privat, kështu civil që ne në 2000-shin i kemi kapur fakt edhe i kemi dhunuar, për ta them sinqerisht. Në atë kohë i kemi nxjerrë me ceremoni nga turma. I kemi marrë dhe dokumentat e tjera tjera. Nuk ishte në këtë rast kjo lloj proteste, nuk kishte arritur aty, por... Por e te kalojë qëllimin e saj, thatë. Po, sepse po kalojmë nga njëra pikë në tjetër. E te kalojë qëllimin dhe në ratë parë është kjo për mua kërësore. Si njohë, si i protestave dhe i... Tani, ka një lajmë tjetër të mirë, zoti Paloka, që do dojë të diskutojmë. Ta them dhe jërë këtë, po. edhe pak të fjallo. Po, të vjo. Fakti që ajo protest nuk kontrolloj dot nga policia, dhe me atë protest ti mund të bësh Tiranën tym dhe flak, nëse doje. Dhe prandaj se duat dalë tek ajo që e nisa dhe pak më parë me lokalet. Po. Ne në është dashur gjatë gjithë rrugës të lëvizi mes turmës për të mbajtur të rritë që mos sulmoni lokalet. Pse? Sepse të thash edhe unë vetë, në bazi isha mbytur në gazë, dhe dalë tek pjesa afër pazarit të rritë, dhe shofë që aty kishte njerëz shtrirë në bërkarike që pëshifnin pikërisht protestën, pasaj dhe dhe njerëri nga ata, dhe thotë jam demokratë, thotë edhe konservzuat sot e tjera tjera, që të irriton kur jenë ato momente. Se thua pritëshim, se i bie që unë kam dalë në protestë dhe për ata, që unë për sakrifikohem këte dhe ti pret që sakrifikohem unë që të përfitosh ti. Pra, kjo krijon irritim tek njerëzit aty. Thash, adrenalina është në maksimum, ato një pjesë janë të rinj, janë adoleshentë që dhe jemi përpjekur dhe kemi mbajtur në disa raste. Po, është vërtetuar në fakt. Në për lokale. Po, se mjafton një molotov ka i lokali, edhe pasaj lokalin ta gëzosh. Po, sigurisht. Që unë, për në rast se do ketë një protest tjetër të gjashme, do i këshilloja miqësisht këtat lokaleve, gjithë. Po edhe njerëzit që nuk duan të jenë protest. Qofse duan ta shohin nga televizori, bëjnë mirë të paktën ta shohin nga shtëpia në televizor. Kurse këtat lokaleve, unë vetë personalisht nuk kam ndërmend të vrapoj më dhe të mbaj të rinjë që mund duan të reagojnë. Që që bëjnë mirë të, nëse do ketë protest tjetër, bëjnë mirë të kenë kujdes për pronën e tyre, ti ullin ato që pena, edhe në shenjë reagimi, se në fakt rama nuk është duke mvjedhur vetëm mua, po është duke vjedhur dhe ata, dhe ne sigur. Nuk po protestojmë për vete, po protestojmë dhe për ata. E kuptoj, zoti Paloka. Me gjithatë, me që jemi të lajmet që kanë